pushoni një qast nga aktivitetet e shumta dhe dhe gjoni një komend për jetën nga doktor Harold Sala. Të heq dorë apo të rigjesh drejtimin. Toka hapi gojnë e saj dhe i gëltiti bashk me Koreon, kur këta njerës vdicën dhe zjarri për piju 250 njerës në shenjë qortimi. Numrat kapitulli 26, vargu 10. vjetë. gjithmonë shumë herët për të hequr dorë, thot George Sweating. Gjatë viteve si president i institutit biblik Moody, Doktor Sweating pa me qindra studentë të cilët vini në këtë institut, plot kur dhe vendosë mëri, por duke mos pasur sukses nga dështimet, vendosin të ishtë një ndorë dhe të provonin ditë shka më të letë. E vërteta është se askush nuk ka sukses pa dështime, pa një mas dhe kuraimi. Studimi atyre njerëzve, biografit e cilve janë shkryuar në facet e shkrymit, është një studimi dështimit njerëzor. Dështimi eksiston dhe duke njësur që nga familja e parë. Adami ishte babaj i një vrasi. Mojësiu i cilin zori bitë e Izraelit nga Egypti, i kishte duar të lyra me gjak, pas i vrau një egyptian që po kështë trajton të një jude. Jona i ktheu shpinën përëndis dhe shkoj në drejtim të kundërt, shumë i lodhur, shumë i revoltuar nga para gjukimet që e bën atët kërkon të zjarë mbi një ven, në vend të hirit përëndis. Ai i dështoj shumë para se të vendosë të t'i bën të gjërat si pas mënyrës përëndis. E dhe atëherë, a i probleme me qëndrimin e ti. Pietri sigurisht e mohoj krishtin tre herë. A që vetën pak orë më parë kishtë thënë, Zotë, unë nuk do të, të mohoj kurë. Unë jam gati të vdes me ty, një zotim që u arrua shumë shpejt në i moment presjoni dhe përbalje. Po, përëndia e përdori pjetrin, dhe ky buri fort ka shumë gjëra për të admiruar, por 20 vjet pas ditës e rëshajave, kur pjetri ishte predikues, pali tha se duhet përbalje me të pasja ishte fajtor. Fajtor për qfar? Jo, jo për një gabi morala për munges integriteti, por për munges këmgullje, kur nuk ishte ju denjë për reth, pjetrin bukur me paganët. Por kur për kishte ju Pietri nuk ulej të hante me ta. Atëherë cili është përfundimi i gjithë kësaj? Zoti është Zoti mundësive të dyta, është Zoti që fal, është Zoti që e di që jemi krijuar nga pluri, ashtu si thotë dhe psalmisti. Pra, nëse keni rënë, ngrihuni. Kërkoni falin e Perëndis dhe kuptoni se Perëndia i mundësive të dyta, të treta e me radh, do t'ju ndihmojë dhe do t'ju jap forcë. Edhe diçka e fundit. Ka disa dështime që ju nxjerrin nga loja. Ndonjëherë rënja juaj ju skualifikon nga gara, dhe këtë ju duhet ta shmangni keni dhe gjuar për korën, datanin dhe abiramin të cilët sfiduan për ndin, dhe toka u hap dhe i përpiu. Dhe sigurisht që ka edhe të tjerë të cilët i ngurcuan zemrat e tyre aq shumë sa nuk mund ta dëgjonin më zërin e Perëndisë që thoshte: "Keni ngatruar rrugën, mësoni nga gabimet tuaja, ngrihuni dhe filloni të ecni në drejtimin e duhur." Është shumë herët për të hequr dorë. George Sweating kishte të drejtë. sa po të gjuat doktor Harold Sala në këtë koment për jetën. Për më shumë informacion për këtë program, vizitoni Radio 7.net. Do dëshironim shumë të na shkruani në 7.net.